Hermal, të përshëndes, besoj ka qenë një seancë, kundër kemi raportuar edhe më herët, një seancë e tensionuar kjo e ditës së sotme, po e tensionuar nga një anë, duhet themi, pasi ka patur reagime vetëm nga Zoti Meta dhe vetë prokurorët e çështjes, duke se kanë bajtur një qëndrim më të qetë, apo jo? Është vërtet Fabiola, në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, në momentet fillimisht ka qenë në fakt prokurori Arben Krajaç ka relatuar mbi mënyrën e arrestimit dhe mbi, po themi, mbi vepra penale për të cilët dyshohet zoti Ilir Meta, por këtu fillimisht ka hasur në kundërshtimin e zotit Meta, ku ky i fundit i është referuar edhe si mashtrues Arben Krajaç në lidhje me mënyrën e arrestimit, ku sipas tij ai është rrëmbyer apo edhe është dhunuar në momentet e arrestimit. E gjithashtu zoti Meta ka lëshuar akuza dhe në drejtim të prokurorit tjetër, zotit Altin Dumani, duke mbajtur të njëjtën retorik si kundër ai ka mbajtur gjatë momenteve kur ai ka qenë në deklarata apo në dalje të ndryshme publike, teksa ka cilësuar si Dum Dumana apo dhe si kulysh të Sorosit. Këto kanë qenë në fakt disa nga momentet para nisjes së seancës dhe më pas kanë qenë avokatët mbrojtës që i kanë kërkuar gjyqtarit Erion Çela që të ndërpritej seanca dhe t'ju vijeshe në dispozicion dosja hetimore apo dosja e kërkesës paraprake në lidhje me akuzat ndaj ish presidenti i Republikës zotit Meta dhe personave të tjerë. Dhe për këtë gjyqtari Erion Çela i dha kohë nga ora 9:30 minuta deri në orën 13:30 minuta për të vijuar seanca më pas me mënyrën me vlefsimin e caktimeve të masave të sigurisë të dhëna në mungesë. Atë të arrestit në Burg nda ish presidentit Ilir Meta, të arrestit Shtëpiak për Piro Gjizhon dhe dy masat të tjera detyrim paraqitje, një ndaj Monika Kryemadhit dhe një ndaj Sheta Seseva Çok. Po, ndërkaj që Ermal ka patur edhe një reagim shumë të gjatë nga zonja Kryemadhi në përfundim të seancës sot me akuza fuajse për të gjitha palët, nga politikanë, tek grupe hetimor, tek media e revoltuar u duk pas daljes nga seanca. Në fakt, zonja Kryemadhi më njëherë pas pushimit të seancës, le të themi, ka dalë nga ambientet e gjykatës së posaçme dhe në një deklaratë për media, sikundër edhe ju e përmendët fakt Fabiola, ka hedhur akuzën fillim në drejtim të prokurorisë, se është një prokurori e orientuar politikisht dhe nuk ka kryer asnjë shkelje, gjithashtu ka kundërshtuar pothuajse të gjitha gjendjet e prokurorisë, duke i mohuar po themi ndikimet e saj që prokuroria posaçme pretendon se ajo ka ndikuar për lidhjen e marrëveshjes interkonjeksioni apo edhe për veprime të tjera të cilat sipas prokurorisë konsiderohen të palishme, por zonja Kryemadhi i ka hedhur poshtë duke i rrëzuar të gjitha akuzat dhe ka mbajtur themi një qëndrim mohues për të gjitha këto pretendime. Mirë, Ermal, unë të falenderoj për këtë raportim.